This is an authentic. Nëse pyesni për Shahun, pronarin e kafenes legjendare Forumin Shahut, Imad Kaçan, atëherë përgatituni të flisni për orë të tëra dhe ndoshta të bëni një lojë. Ndërsa sot kafeneja e tij është pothuajse e zbrazët, dikur jo shumë kohë më parë çdo tavolinë ishte e zënë. After 5 o'clock it starts to fill up. People come in and play all night long. Pas orës 5 mbushej plot. Njerëzit vinin dhe luanin gjithë natën dhe qëndronin hapur 24 orë. Kishte 15 tavolina për 30 vende plus 2 përpara. Ishte si një tjetër botë. Tregon zoti Kaçan. Ai u apasionua me shahun që në moshë të re. Ky pasion u shndrua në karrierën e tij kur mori hua nga ta afërmit për të ringjallur një studio historike të shahut në rrugën Thompson të New Yorkut. In a place that was open. Ky vend u hap 50 vite më parë nga një mjeshtër i madh, ruso-ukrainas me origjinë greke i quajtur Nikolas Rosolimo, tregon zoti Kaçan. I pamartuar dhe pa fëmijë, zoti Kaçan i u përkushtua kafenes të cilën e rihapi në vitin 1995. Ai arriti ta mbajë edhe gjatë 2020-s, pasi mori vendimin të shesë në internet një pjesë të koleksioneve të çmuara të shahut. The French made same thing. Francezët bënin të njëjtin gur, por me simbolin mbretëror të Francës, Fleur de Lis. Gurët e Evropës lindore dhe Rusisë kanë një sferë me një ngjyrë tjetër, tregon zoti Kaçan. Me ardhin e pranverës së këtij viti dhe valën e parë të vaksinimeve masive, zoti Kaçan ka parë më shumë njerëz të vinë në kafenen e tij. Dhe pas filmit Queen's Gambit, shahu është sërish në modë, një zhvillim i mirëpritur për pronarin e kafenesë shahut. Më në fund, zoti Kaçan shikon atë çfarë dashuron brenda kafenesë së tij, lojtarët të ulur përballë njëri tjetrit me gurët e shahut që trokasin qetë mbi fush, momentalisht me maska dhe pa shtrëngime duarsh. Here just about you and me. Ktu jemi unë dhe ti, nuk të intereson se sa i pasur është tjetri, apo nëse është nga familja Rockefeller apo Bourbonët, thot zoti Kaçan. Ashtu si jeta, edhe shahu është një lojë kapriçoze. Për pak kohë dukej sikur zoti Kaçan do të humbiste, por tashmë ai ka arritur të shpëtojë biznesin e tij dhe ta mbajë pandeminë nën kontroll.